Protesta të fuqishme janë mbajtur në disa qytete të Anglisë pas vrasjes së tre vajzave të reja. Qindra njerëz të revoltuar protestuan ku shkaktuan trazira dhe dhundaj forcave të policisë në qytetin Sunderland. Si pasojë përplasjes, tre policë mbetën të lënduar, dy nga të cilët vazhdojnë qëndrimin në spital. Tet persona janë arrestuar dhe pritet që të gjithë shkaktarët e trazirave të arrestohen. Birra dhe tulla u hodhën ndaj policisë jashtë një xhamie ku protestuesit i vun flakën dhe shumë makinave në zonë. Disa antarë të turmës dëgjoheshin duke cituar thirrje islamofobike dhe duke e brohuritur në mbështetje të ekstremit të djathtë. Lewis Atkinson, deputeti i laboristëve për Sunderland, dënoi sulmin dhe mbështeti veprimet e policisë. Shumë nga protestuesit ishin të maskuar për të mos u identifikuar nga policia. Shërbimi i zjarfikseve konfirmoi se i është vënë zjarr zyrës së policisë qendrore të Sunderland. Shërbimet hekurudhore dhe të autobusëve u ndërprerën me kërkesë të policisë. Kinema Omniplex në qytet u detyrua gjithashtu të mbyllet gjatë mbrëmjes në interes të sigurisë së publikut dhe stafit. Kryebashkiake e Verilindjes Kim McGuinness tha se protestuesit i kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme qytetit. Ata i kanë vënë flakën një stacioni policie, makinave kanë plaçkitur dyqanet, kanë abuzuar me njerëzit në rrugë, kanë sulmuar oficerët e policisë dhe Sunderland do të ndjejë efektin e kësaj. Këta njerëz duhet të trajtohen me forcën e plotë të ligjit. Nuk mund të përdorin pikëllimin e njerëzve të tjerë për të kryer krime dhe dhunë, u shpreh kryebashkiake e Sunderland, McGuinness.